Thjesht juve keni bërë det këtu, nuk e kuptoj çfarë do zorra ditë për ditë këtu. Me ujë. Ta kam thënë 10 herë që s'lahe. Po se nuk na çmende vazhdo. Ama. E di unë çfarë vazhdoj, mos më jep mua urdhër, se ke 2 orë këtu e ke bërë copa atë. Ko ne kum bë copa, më çaj të fol. Nuk lahet lopa bujar, nuk lahet lopa. Po ka bo këtë me bogën. Po ashtu bë, ashtu, ashtu janë kafshët. Në rregull. Po se ftohen dhe sëmur. E kam thënë 4 herë. Ja kam thënë dhe personalisht. S'ka gjë se e bëj unë. Hajde të mësoj edhe unë qatë stil. Të paktën sonte që duhet mjel, ta mjelim ne dhe nesër filloni dhe e mjeli prapë ju. A bën me qatë teknik ta mësoj edhe unë një sekond? Hajde Po, nuk është për teknikën. Nuk e bën dot o gocë. Se kuptoj pse insistojnë për... Hajde këtu tani. Ti si të ta shpjegoj, realisht. Mundesh me ma shpjegu përderisa më paragjykon. Jo, nuk të paragjykoj, Jo, po thjesht juve bërtisni. Nuk bërtas, more Dona. Bërtisni sikur neve po të tregojmë diçka që ku di unë ke bërë. Jo, jo, mundesh sa ja nis me më paragjyku direkt, Po nuk është paragjyku, thjesht kjo gjëja neve po themi që nuk laget lopa e para. Po mirë, e thaju në vetë, më stani, të të më lanë keq në herë. Aty shkruan dush me la, bash për jashtë e ki edhe ke me dalë me lexu. Po, larë këto, gjinjtë para se ta shu, duhet Po, larë duart për shumë. Po, pra, i kum la duart e gjinjtë e tanat. Të thata dhe të pastra. Natën nuk e lidhni këtë juve, apo jo? Teolin, ke, atë viçin e lidhni natën, jo apo jo? Jo, viçin e lëmë aty. Kujdes, kujdes. Ja, lëre këtë moment që mos të të lodhen duart. Po, edhe ta gjejmë krejt. Prit, vanilja. Ka një? Jo, jo, nuk të lë as, zakonisht rri andej. Qyre gjyshën Vanilja po? qetësohu. Kush e bë? Kush? Po, lopë është ajo, ajo do rri, po në verë lahet, po jo tani. Në verë lahet. Bo, si na bëri. Ta thaj pak. Shife, Bujar, nga që e ke lagur shumë aty, viçi i vogël nuk do të rri aty, po vjen këtu se është më ngrohtë. Më kupton, nuk... Ja qes edhe këti këtu Po, e po, ato kalojnë dhe lagen dhe natën është shumë ftohtë. Mendoje si për vete, do rrije ti në lagështirë? Se Po, pak jo, bie vesa. Se e lagësht. Po nuk Ne e kemi lë hedh ti, bar po aty sistematikisht, po mjaft tash më na bëre kompetenten. Po ta bëj kompetente se kemi një muaj që e bëjmë. Po mirë E, atëherë. pra, prandaj po ta shpjegoj. Po çfarë po më shpjegon, ta kishe shpjeguar në fillim. E kam shpjeguar në fillim, po kur kështu është kur si e këtu. O zemër. Qa thu ma i donë se ti na O ta kam çmende, mjaft ta qysh se bëre kompetenten, a di ç'ke apo hik fare ta pastrojmë vet? Jo, siki. Se Po si mirë lej rri më atëherë po kafshët në hiki dorën unë. tënde. Vazhdo merre punën time. Nuk i lej kafshët në dorën Po. tënde. Po. Po jo, po ti lej në dorën tënde, ti trajnosh fare. jote. Po kry, mund është me, Kur nuk me e na di, mësu, mund- jo me na... Po, veç- mund të kërkosh ta mësosh. Po, Po ja kam shpjegu, më po tha. O zemër, lej atë se i ka bën bujaka, ç'pun ke ti? Unë pastrova këtu, ai ka tjetrën. Pse Fike futesh pak, tot? lutem. Po, s'ke nevojë një me I cili ato këto me senet e mia mi bo. E pra pse hyni këtu? Se, se dina na mi bo vet ato, lusem. Po, Po e prandaj bëj për ty buja, po e bëj për kafshën. Më lër more? Ua. Vazhdo mëre se a i ardhë me mjelë. O zonjë, qa ke ti? Se po që- të që na futesh çmende ti. San Terezi, po po Ti po. po po, ke e bëj- interesant, Po more. pra, unë kam ardhur këtu për kafshët, jo për ty buja, kështu që Po, shikoj që nëse s'po ke ardhur kujdesesh për dot për kafshët, lopën. rre. Zemër, ma jepi çik këtë. Ka Të për lutem, mjele. hajde, është sektori im. Mos e kap mua, Të Po, lutem, është ec, sektori im, hajde vazhdo. ik tash. Ç'lidhje ka kjo? Ik tash po Po, të them. lidhje jo, ka, okej, lidhje ka, para se ec, ik ec, tash, ec. të lutem. Mua me dorë. Ajo do që të mjeli, Mos më prek le mua me të dorë. Mos u fut në punë Na të tjera. çmende. mos u fut në Futem kudo. kudo ku shikoj që nuk Jo, po bëhet zemër, puna jo. mirë, po. Zemër, shikoj që hoqa pajkat e ti, Hajde Ben, që shikoj ma se me është bërë mësu këtu është ti. bërë pishinë. O Je zojma, boti mu këtu hiq. me Është bërë ardhë. pishinë. Dëgjo. Është bërë Krye, pishinë. krye fermeri është tjetër kush. Të kur të Po, bëhesh kur ti fermeri hik. më tha të vjetë lopët. Të lutem hik. Më është më është thënë të Të vjetë lutem, lopët. hik. Të Po nuk po e lutem, hik. bën pra. Të lutem largo. Ua, këto janë absurd. Këto duan Të thjesht të lu- të dalin lutem në largo, kamera. mos fut hundët kudo. Ti je një ndër njerëzit që s'të intereson fare për Po këto dy hik, moj lopët. ti, Se po mjaft të të tashi. interesonte do vjen, mos e fut Po se s'e ke mjaft janë pastru. kamerat. Qa ke, more? A Nuk po futet vazhdon? bari i ri. Mjele. Futet bari, i- nuk futet ai bar. O zoti i madh, nuk edhe nuk din edhe nuk pyesin. Ne e kemi bërë për Vazhdo, bukuri Po gjithë nuk e ke bërë për bukuri pra. Se kush është Nuk di. Po ankuar? nuk e ke bërë Po gjithë na janë gaj, ankuar. mama. Hajde ik tash. Po, po, po. Hajde ik se ta kam zgjat shumë. Jo, jo, Të nuk lutem iki, shko jo. se ti je Nuk në kuzhinë. iki. Po jo, mos Ti je jam në në kuzhinë, unë kështu kështu se di fare se ku jam. Qa ti bëj kësaj? Kur gjo mos i Ore bo. janë out e kanë lënë Rrin lopën futën pa kot. mjel. Dhe erdhën të Qëra dy e, kanalina. qa kë ke ti një një farë. Ne kemi katër Hiq qa ditë ishe këtu që po ti një merremi farë. Ke bërë mirë keni katër ditë që Bugëz. keni bërë skandal. Po që skandal me ja ku është Bugëz, maqina që punon fap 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 e merr për A se bën ti e bën dikush tjetër Cicat, thua. cicat e lam e ja bëm dritë. Qa doni Ja ja bim pra se nuk lahet. Po i kishte Po, gjithë bajk me po, spinte Lidhje vici. ka se po bëhet me bajk, Po, se ti e la, zotin, o zemër, po e lage A këtë, ke po e qef bëre ti, pishinë. a ke qef me marr lopën qa Po, pune ke ti po marr Po e lopën bëre tjetër. pishinë, Se sa po e qa bërë një gabim, o e kam bërë një muaj rresht. Zemër qa pune bën ju të dyja shkoj ti bëj unë me atë dhe Unë vazhdoni bëj me lopët. Këtë, ju. këtë, këtë do bëj unë. Ajde, bo Po, pra, mirë, këtë qa do pune bëj. ke në kuzhinë Këtë pra ti, apo kam, di? nuk kam punë kuzhinën. E bëj me vullnetarizëm që thua ti kuzhinën. Kur diçka bëhet keq. Për për vetëm për këto Mua nga kafshët. thënë të vi këtu për lopët. Po mirë, këtu për mjeljen lopët. mund t'i bësh ndonjë gjë, po e ka pastruar, e ka laj, ka Po, bë se- dritë. po jo pra po s'lahet Edhe kështu. lopën. Nuk lahet Ja kështu. për bukuri është Nuk edhe lahet viçi pi. lopa në Po ku të pi dimër. viçi në O, bajk Moza, pi. Moza, Po. fle natën Jo. ti me këtë Nuk lahet. ftohtë në këtë lagështirë. O zemër, nuk është E ke asnjëherë bërë pishinë lagështirë. këtu. Neve s'kemi marru Si s'ka hala. lagështirë, po është Po lagështirë. s'ka marru moj Moza. zemër, unë e marr me dras atë se Po po merrni Po, bajën që është për të Po i ka ngrënë dhe Karina, shkoni Dona, këtu. ama Zemër, more. mësoj vetë për mjel se gjërat e O tjera i Moza, bëjnë e vetë. pari punës je, je në më një moshë më të madhe dhe të O, zemër, respektoj, nuk po vjen njeriu me fjalët mësu që duke- përdor, Lidhje fjalët që kami. përdor, Moj mjaft fjalët që kakarite, po përdor them. mati, Qa- fjalët që qa përdor fjale po mati përdor? se këtu jemi të barabartë. fjale? Këto O, cilësise zemër, që thua ule në zërin, shtëpi, ule. Jo Nëse- nuk e ulun kur ule- bëhet këtu det. Edhe kur keni kaq ditë sa Qa e pune bani ke lopën, zotroti se do shkoj ta kontrolloj? Ku Jo, merresh unë ti? atë e bëj shumë mirë, Ku merresh ti? Ku merresh ti se Nuk ta ka kontrolloj? rëndësi, atë punë Ajde, e mjaft bëj tash, shumë se na mirë edhe mërzit. vi dhe Që bëj bajgën këtë. Qofse andej, do të o, ndihmosh, Moza, ndihmo. Lëri llafet se vetëm me Llafet llafe e- je marrë. llafet ka Të marrë lutem, urdhër, aty shkoni- nuk futen, Nuk aty do është futet heq, pra. bujo. Atë ma jep atë se ai s'po e S'ka bën. për ta- jo, Po ik s'po ti e që bën punon. pra. Ti Na po le e bën këtë për inat, kot. Mjaft me na le të punojmë Po tash. jo mi gocë shkoj ishe të. Se O, bujo. mirë lopën. O bujo, ç'është kjo ore? Kjo është skandal fare. Vje këtu Kjo me me bë s'vetë se shantazh. din të di qa Po ç'kemi bujar se bujari Ne ka atë të të nikën, ndihmoj unë s'e kuptoj pse vazhdon ta diskutosh. Ti s'ke punë fare këtu, hajde ik tash na Hajde. lëre. Unë kam punë për sa kohë jam Okej. në fermë. Ik tash na lëre. Po, ma shko atje ku Okej, je. Bar, bar, E kam thënë katër Mund është herë me- që kjo pjesa Jo, me na- këtu, po po, bëj çfarë mu munu me na lujt kryetoren e- As nuk të pyes fare, nuk të Dëgjoj, pyes E, asnjërin. Dëgjoj se fare, i bo fare, ke zero. marr flatra. Nuk ju Na pyes çu fare. me Shkon imuniteti që Nuk t'jep ju ajo. pyes fare. E. Nuk ju pyes fare. Unë vi këtu dhe kontrolloj që dy lopët O që unë zemër jam ti si e kujdesur, krye. po dëgjoj. Hajde ik tash Dy se na ka lopët që unë kontrolluar jam Adi gjithmonë. kujdesur, unë jam kujdesur për Na këto ka dy lopë. kontrolluar një Adi muaj edhe i rresht. di ai punët, nuk di Mua gjë më- ti. Unë jam kujdesur për këto Hajde dy ik lopë tash, një mos muaj ta rresht. mërzit, Ju bërë. keni një javë që e bëni këtu pishinë. Ik moj Nuk bërë është normale. Duhet ju vi keq. Për kafshët njëherë. Po ça kafshësh ai ja lan ja bën për të lëpi. Po nuk duhet larë. S'ka filluar akoma. Nuk duhet larë. E ja thanë ai me po jo, dërrasë pra, me gjitha. Me ça e thanë, me bluze? Ja ka dërrasën që e bën jo, zero. O Sara, e thanë me ushqimin që është për të ngrënë dhe e Po ja shtroi thash këtu. 10 herë. Me atë e thanë. Jo, jo, i ka hedhë edhe nga ajo jo dhive, edhe... Po që dhive se ka kaq ditë, ju se Po, keni po. mjel një ditë, se keni kaq Po ditë që e bëni se keni mjel një Se ditë. ka mjel ai, e kemi çu qumshin. Po ça keni mjel, Ua, ça e ka keni mjel. Po mos gënjet pak. Një herë e keni mjel. Mos E ka gënje. një herë e ka mjel, një herë e ka mjel. Po, Mos e në aq gënje. ditë, edhe është Vazhdoni bllokuar bëni lopa. llaka llaka aty se ky është Po profesioni iko juaj. moza tani dhe Për s'dini këtë ju dhe do bëni dhe produksionit, kompetentin. Bëni llaka llak. Dhe s'dini dhe bëni kompetentin. Njeriu që do të punoj dhe të ndihmoj, të ndihmon. Prandaj jemi këtu. Nuk vjen duke Prandaj bërë jemi këtu Po se ti nuk po është vjen po sektori moral, jonë. këtu Jo, thotë ti ti more prandaj nuk jemi, prandaj Një vim sekondë, këtu të Dona, ndihmoj Dona, se nuk është as ti sektori më jonë. more mua lopatën, unë po pastroja Nuk e bajgat. punë time punën time. Po jepi bëje Ja. pra. Po ti E ke di unë frikë kur do se ta bëj, lopa. më- më Qa dil ti pune për po jashtë bën që ti? të marroj Ti po punën. rri po ruan delet. Më dil për jashtë që Po të jo, marroj dal, punën. mos ik, Nuk fare. dal jashtë, nuk po tregon se Rrini ku këtu dal. atëherë të dy, jam bashkë me lopën do ju mbyll brenda. Po provoje. Keni bëje, qef? Bëje. Po keni bëje. po kështu e meritoni se Po bëni provoje, shantazh. bëje, Po s'meritoj fare. Vend që unë të sa thua ndihmoni ti. bëni shantazh. Aman o moza pak se po të vim këtu e po tolerojmë, bën me edhe dërdër. Moj s'u dua të të shoh fare, hajde më dil. Nuk më intereson. Më dil moj Po zonjë, s'jam shko dhe ku e ke. shtëpia jote këtu, Qa te punë e ke shtëpia ti që ta gajt. bëj unë? Kjo punë, këtë punë kam tani. O zemër qa punë, Unë kam kush ta dha këtë punë? Adi ma dha këtë punë. E qa të tha? Shko edhe kujdesu për lopët se nuk janë okej. Ah, Po, nuk janë interesante okej. Kështu që shumë. tani më jep pak. Po pyet aty që lopën ta se ajo do të tregoj se si është. Ah, po ja e Ka shoh po që gjitha lopa është e qumësh, është e lagur. pastër Në dritë. në mes të lagështirës, në mes të ftohtit natën, lopa është e larë. Po jo, Me ta të lejmë gjithë ta lejmë me absurde. bajga deri në gojë, për këtë do ti, ta lejmë me bajga lopën. E të Po pi kur viçi s'merr bajga. vesh, kështu do Viçi flasësh. spinte dot, viçi spinte dot, ishte gjithë bajga, po, ku di ti? Po, po, ja, Sa pra, ja lam shkoi piu. Në fakt pi këtu viçi, zakonisht. O zemër kishte cicat komplet dhe gjithë barkun, gjithë Po bajga. sepse e ke lagur tokën. Jo, moj zemër, po, s'ishte fare. Ja, ajo. shikoj si Ne është. e lam pikërisht që mos i Po ngjiteshin nuk bajga. lahet toka, ta thash 10 Po herë. hik më tash. Laj gjoksin ti pse do i lash tokën? Gjoksin e lam edhe tokën e lam se ishte Po bë nuk helaq. lahet nga toka, kaka. moj zonjë, nuk lahet toka. Mirë, mjaft Na ka tash. ardhur veterineri, na ka shpjeguar gjitha detajet. Ne Ti na po doni moza nuk shpirti është tu e këtu bo kur dritë vinë këtu. ata. Pse pse insiston për një gjë që nuk e di? Ne punojmë Pse dop, jo kuptoj? këtu ju vini bëni gam gam. Ne.